Ky botim nuk është thjesht një hartë apo listë vendesh për të vizituar, është një ftesë e hapur për të zbuluar bukurinë dhe shpirtin e kësaj treve. Është një udhtim që nis me një faqe, por zgjohet me dëshirën për të prekur tokën, për të dëgjuar gjuhën, për të shijuar traditat dhe për të ndjerë historinë që flet në çdo cep të këtij qarku. Qarku Shkodër përfshin me shumë si historinë e qytetit Shkodrës. Ai shtret malsinë e madhe krenare, në tokat e gjelbra të Valldesit, në epokën e traditës si dhe në fusharzin e mikpritjes. Janë vende që nuk ofrojnë vetëm pamje manice, por tregojnë histori gjalla në rrëfimet e moshuarve apo këngët që këndohen ende në oda. Nga majat madhështore të Alpeve deri te ujërat e qetat liçeneve dhe lumeve tan, nga rrënjat antike dhe kështjellat krenare deri tek artizanati i gjallë dhe mikpritja që nuk njeh kufi, qarku Shkodër është një mozaik unik, një pasuri që pret të zbulohet me sy dhe zemër. Me këtë guid kemi synuar jo vetëm të japim informacion të saktë e të dobishëm për vizitorët, por të tregojmë një rrëfim. Rrëfimin e një qarku që ka gjithçka për të qenë një destinacion i klasit të parë për turizmin kulturor dhe natyror. Një territor me potencial të jashtëzakonshëm, por që kërkon vëmendjen për kushtimin dhe partneritetin tonë të përbashkët për të zhvilluar në mënyrë të qëndrueshme. Si Këshilli i Qarkut, mbetemi të përkushtuar jo vetëm në promovimin e këtyre pasurive, por në ruajtjen dhe zhvillimin me respekt dhe me vizion. Kjo nuk është thjesht një detyrë institucionale, është një mision qytetar dhe kombëtar. Ky botim i Këshillit të Qarkut mendoj nuk është vetëm një material informues, por është një urë që lidh vizitorët me pasuritë tona natyrore, historike, si dhe kulturore. Turizmi është sot një nga shtyllat kryesore të zhvillimit të Shqipërisë. Rritja e numrit të vizitorëve vit pas viti është dëshmi e qartë e këtij potenciali që Shkodra ka. Shkodra me historinë, natyrën, traditat si dhe mikpritjen unike ka gjithçka për të qenë një destinacion mjaft tërheqës për hartën e turizmit kombëtar si dhe atë ndërkombëtar. Kjo guid është një mjet i rëndësishëm, mendoj jo vetëm për vizitorët e huaj, por edhe për ne vetë, që të njihemi më tepër me thesaret që kemi dhe t'i promovojmë ato me një krenari mjaft madhe. Si përfaqësuese në kuvend, mbetem e angazhuar që turizmi të mbështetet në politika të qarta dhe të qëndrueshme në mënyrë që pasuritë tona të ruhen, të zhvillohen, por dhe të kthehen në një burim mirëqenieje për gjithë qytetarët. Uroj që kjo guid të shërbejë si një udhërrëfyes frymëzues dhe si një thirrje për ta promovuar, për të investuar, por për ta vizituar dhe për ta përjetuar Shkodrën në gjithë bukurinë që ajo ka. Përfitoj nga rasti sot që të vlerësoj lartë qasjen dhe leadershipin e kryetarit të qarkut Shkodër dhe ekipit të tij që në vijimësi për hir së vërtetës kanë ditur që të nxisin dhe të kultivojnë një frymë bashkëpunuese dhe përbashkuese brenda territorit të qarkut të Shkodër. Unë kam qenë vetë prezent në disa takime ku qarku me gjithë bashkitë e territorit kanë qenë në një harmoni të plotë, sepse janë disa preokupacione siç është turizmi për shembull sot, apo siç janë çështjet e mjedisit, apo të energjisë, apo të infrastrukturës që dalin përtej linjave politike. Kështu që nëse ne këto sfida të tilla nuk i përballojmë bashkë, pa diskutim që jemi të destinuar pastaj të dështojmë. Binomi pushtet vendor dhe universitet duhet të jetë i natyrshëm, pra duhet të jetë natyral dhe i gjithëhershëm. Dhe në këtë kuptim i bëj thirrje, po them edhe kolegëve dhe departamentit të turizmit që të jenë sa më pranë qarkut, sa më pranë bashkive që janë të territorit tonë.